të dashtun dhe shtrejt, motra dhe vlezër besimtar. Në atmosferën e begat të fitur Bajramit, me lejoni t'ju përhajroj me zemër, duke u lutë që Allahu i madhruar të ketë pranu agjërimin, adhurimet, veprat e mira nga gjithë se cili për jush. Një muaj i begat në të cilin përjetuam bashkarisht një mirësi shumë të madhe dhe u bam dëshmitar të një Ramazani historik për të gjithë ne. U bam dëshmitar të leximit të Kur'anit, të faljes së namazit në zemër të sheshëve të New Yorkut. U bam dëshmitar të iftareve në zemër të Cambridge-it, në stadiumet më të mëdha të Europës. U bam dëshmitar të leximit të Kur'anit dhe këndimit të ezanit në xhamitë e Amerikës dhe gjithandej në Perëndim. U bam dëshmitar të përhapjes së një fryme të madhe, të mrekullueshme, të paqes, të mirëkuptimit, të harmonisë, të vllaznisë, të bamirësisë, të solidaritetit me njerëzit pa dallim anë mban botës. Ne shqiptarët na ka veçu Zoti i gjithësisë në kretë të banorët e këtij rajoni me përqafimin e Islamit shekuj e shekuj më përpara. Ne shqiptarët na ka veçu Zoti i gjithësisë duke u bam mbrojtësit e këtij Islami edhe në kohët më të errëta të historisë sonë kombëtare. Ne shqiptarët na ka veçu Zoti i gjithësisë për t'u bam përçuesit e këtij Islami të pastër edhe në kohët më të vështira të historisë sonë kombëtare. Prandaj me zemër të mirë këtë mirësi dhe këtë mëshirë të pakufishme të Zotit të gjithësisë, me zemër të mirë fitur Bajramin, me zemër të mirë çdo moment në të cilin ne përpiqemi dhe rrugëtojmë dorë për dore drejt dritës së Zotit dhe bekimeve të Tij.